është plagosur në gjendje të rëndë nga bashkëshorti, 68-vjeçari Koço Buzo. Dhe ka ndodhur pra në gjykatës së Elbasanit, ndërsa pra kemi një të plagosur e cila është në gjendje të rëndë. Burri plagos gruan arrestohet, ai quhet Koço Buzo. Çfarë thënë është ka ndodhur kjo ngjarje? Mbetet pra për tu parë në këto momente? Dhe kush është pra 68-vjeçari? Mirë, ja ku jemi me pamjet në fakt që na ka sjell edhe regjia, janë pamjet që ne do t'i kemi sërish në ekran nga vendi i ngjarjes, ndërsa do zhvendosem pak tek Ronaldo Gjoshi për të mësuar të tjera detaje. Ronaldo, të përshëndes, vim tek ty për të mësuar çfarë ndodhi pak më parë. Ajde të përshëndes, një fakt, një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin Elbasanit në mesditën e sotme, ku një 60-vjeçari me iniciale KB, siç na ka treguar edhe komunikata policisë së Elbasanit, por sipas burimeve tona rezulton se është Koço Buzo, ka plagosur me armë zjarri bashkëshortën e tij në lagjen Kongresi Elbasanit midis drejtorisë së policisë së Elbasanit, por edhe gjykatës rreth gjysore Elbasan. Aktualisht deri në këto momente bashkëshorti ja këtij të fundit është dërguar në spital dhe ndodhet në gjendje të rëndë për jetë, ndërkohë që në kohë rekord është kapur dhe autorin nga ana e policisë së Elbasanit. Nuk dihen arsyet pse ka nisur ky konflikt apo pse bashkëshorti 60-vjeçari me emrin Koço Buzo ka përdorur armë zjarri dhe ka plagosur bashkëshortin e tij duke lënë të plagosur rëndë dhe duke dërguar atë në spital, duke dërguar autoambulancën në spital më një herë pas ngjarjes së ndodhur mes ditën e sotme. E kuptoj. Ndërkohë, kush ka njoftuar dhe kush ka qenë ato momente në këtë zonë e cila relativisht është e banuar, përmendet edhe institucionet, kamerat, po ashtu, çfarë kanë arritur që të filmojnë ose çfarë thonë dëshmitarët që mund kanë parë ngjarjen? Në fakt, Aida, siç duket dhe ka pamjet, kjo është një zonë mbi populluar, pasi siç e the edhe ti, janë dy institucionet më të rëndësishme, atë të prokurorisë rreth gjysor, por edhe drejtorisë së policisë së Elbasanit, ndërkohë që këtu ka pasur dhe lëvizje dhe pranitë njerëzve, personave të tjerë, të cilët kalojnë dhe përshkuajnë këtë aks rrugor. Ndërkohë kanë qenë kalimtarë të rastit, kanë qenë banorë të kësaj zone, të cilët kanë njoftuar menjëherë policinë e Elbasanit. Ndërkohë ka qenë edhe një makinë policisë e cila ka kaluar rastësisht në vendin e ngjarjes dhe është vënë në ndjekje të autorit dhe duke arrestuar atë në kohë rekord dhe duke shoqëruar atë në komisariatin e Elbasanit. Aktualisht atë që ditë themi është se në kjo plagosja ka mbetur plagosur bashkëshortja këtij të fundit. Që ka qenë pra në gjendje të rëndë, por të paktën sipas informacioneve. Po dëgjon Ronaldo. Sipas informacioneve që un kam, mund të ketë ndruar jetë pra në spital. Pra ky është informacioni që ne kemi, megjithatë e marrim edhe në rrugë zyrtare, ndoshta pas pak çfarë ka ndodhur me pra bashkëshorten dhe çfarë ndodhi, ku e gjeti armën, kush është autori, i dim këto? Në fakt, Aida, siç më kanë raportuar deri në këtë moment, burime nga spitali kirurgjik i Elbasanit më kanë konfirmuar se bashkëshortja e autorit është në gjendje të rëndë për jetën dhe nuk ma konfirmojnë se ka ndërruar jetë. Po, çështje minutash. Ndërkohë që gjendja e saj, siç e thash pak më parë, është Pra, edhe një herë, Ronaldo, edhe një herë, ne kemi raportuar pak më parë dhe dim që ka qenë në gjendje të rëndë. Ndërkohë, informacionet nga spitali thonë që ka ndërruar jetë. Mbetet për të verifikuar se mund të ndodhë gjatë kohës që ne jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Çfarë ka ndodhur? Kush është autori? Dhe armën, si ka ndërhyrë policia, ku e ka qitur pra armën, nëse e dim, si ka ndërhyrë policia, kush ka njoftuar? Në fakt, Aida, autori si pas informacionet para paket deri të nishme me rezulton se është një ish-punonjës i policisë dhe aty dyshohet se mund të ketë dhe armën, por nuk dihet asgjë, nuk është akoma zyrtare se ku ka gjetur 60-vjeçari armën e krimit, e cila tronditi qytetin Elbasanit ditën e sotme, ku 60-vjeçari qëlloi për mund ta ketë qëlluar edhe për vdekje, po për fatin e mirë e ka plagosur atë, por nuk dihet, nuk mund të themi ende për gjendjen e saj në qytetin, në spitalin e Elbasanit, por aktualisht ajo ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ndërkohë që thashë pak më parë, 60-vjeçari më rezulton se është një ish-punonjës i policisë. Po.
dhe u sekuestruan kamerat, të shohim që ka zyra aty pranë. Në fakt, Aida, siç duket edhe në këtë perimetër sigurie, ka shumë mëzyra avokatie dhe kanë dhe kamerat e sigurisë. Ndërkohë që deri në këtë momente, policia, por edhe grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes për të zbardhur shkaqet e plota të ngjarjes, po duke pyetur banorët të zonës apo duke pyetur ndonjë të afërm të këtij çifti Buzo, të çiftit me emër Buzo. Ndërkohë që aktualisht janë sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë, po ajo që mund të themi është se fatmirësisht është arrestuar në kohë rekord autori i kësaj ngjarje dhe ai po pyetet nga grupi hetimor në drejtorinë e policisë së Elbasanit lidhje me shkaqet e ngjarjes dhe pse çuanten drejt një konflikti të tillë duke plagosur rëndë bashkëshortin e tij. Ndërkohë kanë rrezikuar persona të tjerë në momentin që qëlluara sa gëzoja janë gjetur në vendin e ngjarjes. Ose sa të shtëna, çfarë thanë dëshmitarët? Ende nuk kemi si informacion se sa gëzoja janë gjetur në vendin e ngjarjes, por nuk e kemi akoma ende se informacion zyrtar, por policia dhe grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes siç duket dhe gapamjet e drejtë për drejta dhe deri në këtë moment nuk kemi një informacion zyrtar të paktën nga burimet nga drejtoria e policisë së Elbasanit, por atë që di të themi është se banorët e zonës apo banorët e cilët kanë qenë kalimtar kanë rrezikuar pasi ky konflikt ndodhi në mes të ditës ku ka qenë një populluar ky aks rrugor, si thashë pak më parë, është një ndër akset më të siguruara pasi midis janë drejtoria e policisë së Elbasanit, por edhe gjykata por edhe prokuroria regjisore Elbasan, ndërkohë siç duket edhe nga këto pamje të drejtë për drejta, ka dhe pallate, por edhe banorët të zonës, të cilët janë tronditur dhe më kanë konfirmuar pak më parë se kanë shpëtuar për një fije peri nga kjo ngjarje e cila tronditi qytetin e Elbasanit mes ditën e sotme. Ronaldo, merr pak kohë, ndoshta shkëputesh, ndërkohë unë që ndroj me pamjet, por ndoshta për të bërë një telefon ose për të mësuar diçka më shumë edhe përsa i përket personave që janë aty apo me burimet nga policia. Ndërkohë, mendimin e regjisë, ne qëndrojmë pak me këto pamje. Kjo është ngjarje e rëndë e cila ka ndodhur vetëm pak minuta më parë në një zonë të populluar në qytetin e Elbasanit dhe jemi pra me këto pamje ku është vendosur dhe perimetri i sigurisë, është plagosur dhe ka informacione, plagosur rëndë, po ka informacione se mund këtë ndruar jetë pra bashkëshortja e cila u qëllua me armë nga bashkëshorti, i cili ka rënë në prangat e policisë, dyshohet se lidhet me shkaqe konflikte brenda familjes apo xhelozie e tjera, të cilat do të zbardhen ndoshta në minutat në vijim. Ka rënë më njëherë në prangat e policisë autori. Paktën ky është pra informacioni, po Ronaldo. Po Ronaldo jemi. Aida. Aida më kanë konfirmuar nga ana Me kanë konfirmuar nga spitali i qytetit Elbasanit se bashkëshortja e 60 vjeçarit Liljana Buzo ka ndërruar jetë për fatin e keq si pasojë e tre plumbave që ka marrë me armë tip Kalashnikovi ku 60 vjeçari bashkëshorti i kësaj të fundit e ka qëlluar atë mes ditën e sotme duke lënë të vdekur, duke transportuar në spitalin e Elbasanit autoambulancat, ajo ka mbërritur e pa jetë për fatin e keq. Po, që do të thotë, nuk kemi plagosje, por kemi vrasje me armë. Ka ndërruar jetë sikurse tash edhe pak më parë. Sepse ishte në transmetim të drejtë për drejtë dhe ne i referohemi gjithmonë informacioneve të momentit kur ne kemi patur pra një letemi ndërhyrje të ambulancës ka qenë në gjendje të rëndë dhe siç mësojmë ka ndërruar jetë. E dimë moshën ose identitetin ose shkaqet. Liljana Buzo, më njoftoj nga regjia, është viktimë. Aida, kjo mbetet për tu. Po, Liljana Buzo shqitë thashtë pak me parë, ndërkohë që mua me njoftojnë dhe nga ana policisë e Elbasanit, ku po merret pyetje 60 vjeçari, se deri në këtë moment nuk ka po rrefen lidhje me ngjarjen apo shkaqet, se ku e çuan atë 60 vjeçarin për të ekzekutuar bashkëshortën e tij, mes ditën e sotme në qytetin e Elbasanit, e identifikuar si Liljana Buzo. Ndërkohë që deri në këtë moment nuk kemi ende një informacion se çfarë ka dëshmuar autori në përpara grupit të tuas të drejtorisë së policisë së Elbasanit, por shkaqet dyshon për shkaqe divorci, por siç e thashë pak më parë, kjo është një rrugë lise nga drejtoria e policisë së Elbasanit në drejtim të prokurorisë regjisor por gjykatës së qytetit të Elbasanit. Ndërkohë që aktualisht vetëm këto informacione kemi, por do të mbetemi sërish në kontakt dhe do të lidhemi sërish për transmetim të drejtë për informacione më të fundit lidhur me këtë ngjarje.